Përshëndetje, mirë se vini në Byzylyk Televizion. Po japim lajmet. Arsim, ndiqni kronikën. Arrestohen 3 drejtorë, 2 sekretare, 4 sekser dhe 2 shofer për dhënje diplomash false si dhe rëshfete. Të arrestuarit janë Adem Pilafi, Sofika Zymbylli, Gazmend Gaveta, Rudina Tanga, Safet Pula, Galip Shuli, Tonin Kopili, Landi Bandili, Kasem Doçi dhe Salit Doçi. Vazhdojmë, rreth 500 tapi të reja nga ndërtimet pa leje, kalojnë procesin e legalizimit dhe u dorëzojnë qytetarve. Për më shumë, diqni kronikën. Policia e rendit vë në pranga 2 kryetar komunash, 3 urbanist, 5 pronar dhe 2 hipotekar për shpërdorim detyre, tjetërsim prone dhe konkretisht arrestohen. Idris Tasi, Pajtim Sherri, Ramazan Samari, Aqif Litari, Kujtim Berberi, Refik Sekseri, Shaban Çoku, Salim Maloku, Mereme Baluku, Dyl Kërçuku, Fadil Bufi dhe Fatbardh Klufi. Rënd, policia rrugore vazhdon në aksionin për parandalimin e aksidenteve. Janë ngritur postobloqe në akset nacionale të vendit. Për më tej, kronika. Nën drejtues automjetesh vihen në pranga, për drejtim në gjendje të dehur dhe pa dëshmi drejtimi, si dhe shkeljet e semaforit të kuq. Ju kaluan prokurorisë për hetim të mëtejshëm të pandehurit e më poshtëm. Qazim Dzurdzulli, Belul Fortuna, Gjon Rota, Esmeralda Kofka, Qefqef Poçi, Drane Lafsha, Mark Kafsha, Sydbi Maniveli dhe Abaz Gabeli. Vazhdojmë lajmet këtu në Byzylyk Televizion. Duke filluar nga janari do të ketë rritje të çmimit të energjisë, por kryeministri premtoi se për pensionistët kryefamiliar dhe personat me aftësi të kufizuar do të ketë rritje pensioni. Ndiqni kronikën. Policia e shtetit arrestoi këtë pasdite dhe në orë të mbrëmjes 26 shtetas për lidhje të kundralishme dhe vjedhje të energjisë. 20 prej tyre janë biznesmen. Kështu ju vun Byzylykët prangat shtetasve. Aqif Darda, Sadik Teli, Aisha Themeli, Pal Troka, Kadri Boka, Sul Qoka, Tafil Dyfazori, Ibrahim Generatori, Lulzim Qershori dhe Frok Puntori. Ju vun Hekura, Evis Qerosi, Dyl Kavanozi, Vera Bardhaku, Raimond Alçaku, Lad Bobi, Gzim Mikrobi, Petrit Luga, Zon Gunga, Lefteri Qika, Moza Bukfikja, Alush Kanali, Barom Hidrocentrali, Pashk Tuci, Edi Luci, Bujar Lezeti, si dhe Izet Dyzeti. Turizëm. Vendit tonë është shtuar numri turistëve të huaj të cilët kanë preferuar bregdetin shqiptar për pushimet verore. Kronika në vazhdim në një mëneolësi. U vjen hekurat për ushtrim dhe favorizim prostitucionit 12 personave, pronar hotelesh, kamariere dhe femra, si më poshtë. Qani Hori, Lindita Mori, Astrit Hamshori, Tefik Kaqoli, Pranvera Kapuqi, Bakushe Rushi, Muhammed Bajela, Lulushe Zgafela, Spiro Topuzi, Halim Namuzi, Frida Njala dhe Teveqele Shala. Dhe tani, ndiqni një kronik të zgjeruar nga fusha e politikës. No comment. Sa jam bo kaq, asnjë politikan i arrestuar.